Tani meqense ai qen ka kaq i sigurt, t'i japi dorëheqjen, të shkojmë në zgjedhje sa më shpejt dhe ne jemi gati. Ju do ishit dakord për zgjedhje? Absolutisht, direkte. Vjen dhe... se Basha s'e ka përmendur në fakt këtë lloj dëshire. Ti je i bindur, po ta keni dhe ju zotin Basha këtu, të njëjtën gjë do t'ju thotë ai. Gati, të ikim në zgjedhje, por kam frikë se nuk do pranoj Rama se ne të gjithë gati jemi. Pse po vërtet opozita? Që shkojmë në zgjedhje. Po. Apo jo. Sepse ne dimë shumë mirë se si është realiteti.